Të dua shumë. Të dua shumë. Unë më shumë. Unë më shumë. Unë më shumë. Unë më shumë. Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Unë jam Silvana dhe jam gati të nisi një video të re. Edhe jam shumë e lumtur që po arrisa dhe pak të filmaj. Ndjes që kamera është shtremt, do mundohem ta drejtaj pak. Edhe po thosha që jam gati të nisi një video të re, për momentalisht unë po shkoj baj pak spez. Edhe jam pa fëmijë, të dyja janë në shtëpi me gjyshen, kështu që po përfitoj për i kos. Ndërkohë do më falenderoj të tanëve që keni pa videon teme në YouTube. Edhe vazhdoni edhe ndiqni videot e mia. Edhe koha që me shku me ba spezen. Vetëm. Vetëm është qefi pa pam. Erdha për dy gjana ndërkohë dhe karreli gati plot e s'ka marru hala. Sa po erdha shtëpi, jam shumë vonë, kam ble kalendarin Advent për vajzat, kam ble një për të dyja. Nuk kam menu hala dhurata, disa pa, disa jo. Jam shumë vonë, ndërkohë sa futa për spezën në shtëpi dhe tash më shkuam parku makinën, se kam afru krejt e shtëpia e s'pan. Jam lodh, përfundimisht. Nuk jam ma e re. Koha me nis një ditë të re. Unë sa po çova vajzat në kopsht edhe koha me sistemu, me ndryshu mbulesat, që qafë kthefin në dy shtratit. Koha me ndru edhe kthefin në ndresat e shtratit. Edhe po bajmë pak ngjyrë, po i vë ngjyrë bardh. Edhe tjerat. Me la këtë e kam blinë temu për materiali shumë i mirë. Ja vlen dhe më thanë. Ka këtë xhepin këtu, që është super dhe ndihmon me fut pa probleme. Unë i kam thënë edhe të video tjetër, por kë pjesa këtu më ndihmon shumë për me tha teshat, sepse është afër nrosit edhe nuk më jep shumë bezdi këtu ku hapi teshat. Se unë shuketriqën nuk e përdori gjithmonë, kur kam mundësi mos me e përdor, nuk e përdori, kështu që shfrytëzoj këtë këto. Edhe kurse edhe energji elektrike, se fundja nuk është se blahet gratis. Në çdo cep të shtëpisë tonë ka pak aromë festash. Ma ku flenciara është pak ma veçantë, se normalisht kena vendosë këtë fjakon, këtë të më thanë. Po dritet e dhoma vajzave. Koha me nez edhe dritat të pemës, se për sot si kam dhe hala. Dje kam le edhe një lule të vogël me vendosë tavolina. Shumë e lezetshme, kam ble te Esselunga 2,80 euro. E që i tregova më përpara. Lula për me hap një pako, sa të parë është të Temos. Edhe... Oj. Kam ble një fjongo për me vujtë të pema atë sipër. Se nuk ka... Se se në... Ah, në e janë. Me vujtë të pjesa sipër. Kam ble... Këto janë për mu vunë mu të dhoma e sjarës së vëdija. Kam ble për sjarën katër palë tjeta. Edhe për dhja. Edhe kam ble për vedi këto vathë, kështu janë shumë të lezetshme. Në kërë njërën i thojtë e mi që janë ba me jetë, por ta po e gjoj kohën e ta po shkoj. Në sjarë së dhjesë e kam marrë një saj. Kufën të fjongon. i bukur. Kam ble edhe advent kalendar. Edhe si mjetë kam vendosë me ba për të dion, se është nuk e kam ba asë një vjetë. Kisha mendu për t'i me elfi, por është shumë ma shumë impenjative. Kështu që kam mendu me ba ka i një dhurat vogël për Siarën edhe për Dejan. Thanë mi një dhurat më tjetë gjana që veshën e çdo gjë tjetër. Kështu që po filloj sot, po e hapi dhe po e vendosi që kur të vim prej të shkolla. Aja e shema. Kur të vim prej të shkolla e gjejnë gati. Është tipa me vitit të ri, që më po e vetë dera të dhoma e tyne, edhe po qes këto, se sot jena me 1 dhjetor, edhe po qes diçka të vogël. Unë normalisht do t'i ve për me i gjetë dhuratat kur të vinë mas dite edhe jo kur shkojnë në shkollë, nade, sepse nade një mezi qona me ba kolacion edhe me i, kështu që i gjejnë kur të vinë prej shkollet. Edhe kanë edhe mundësi që lozin, edhe kështu që pak të jam okej. Diçka të organizume. Edhe ky është advent kalendar gati për këto të njëshi. Unë normalisht do ve ma vonë sepse bjen, por që do të vendosi ato lule që kam blerë për të tavolinë për me vu të dhoma Siarës. Dhe nusja ka ba efektin, koha më nxjerr end prej lavastoviljet. Dhurata Siarës dhe dhurata Deas. Unë normalisht i kam fut këto dhuratat, sepse janë të mëdha dhe nuk i xen këtu. Por që unë si fillim të bëj Siarës me pak kalendarin, edhe më në të jep këtë pakon këtu. Sofia? Skët. Avete mangiato? Aspetta, aspetta. Da qua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, deri këtu kanë bërë i piccolini regali. Poi con tutti i giorni. Dov'è? So, Le noccine! Luni bashk. Vuoi bolle? Oh, Dea! Dea! Vestite? Sì, Sono due? Tantissimi sono. Gira si dhe të krahi tjetër. Ti piace? A ti vem të muri? Sì, ho fatto. Fallo strapazzata. Fatto io da sola, io da sola. Non si vede. Merë idea. Pum, pum, pum. Sa po erdhe për të Ikea, edhe kam ble disa gjana. Koha me pa një supermarket haul, kam ble këtë vazon e vogël me fut një lule. Mas shumë, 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 shumë kohë kam ble pjatat për, konkret pjata është 12. Edhe janë kështu, janë thjeshta, por që më pëlqejnë, tani kam ble për pastat edhe për mishin si vjen me ken. Edhe tjerat janë këto këtu. Këtu duket sikur si ta kanë vënë këtu? Ja. Këtu shumë dur. Vira, injorojeni. Tjetra, kam ble një tip kartolinat me vizatu Siara 1 euro për me ba sot ditën e dytë, dhe me thanë si dhurat. Kam ble edhe tre korniza tjera, si kur i kam fotot e të dhoma fëmijëve. Edhe fundit kjo me kap mishin ose sallatat. Dhurata numër 2. Pëlqen? E? Të pëlqen me çmim te, po si arë se kupton çmimin. Luati. Tjeni. Po ti Mideja, ma ka telefonin? Ka të mami telefonin? Alo? Alo? Që? Shumë e bukur. Me të rërë? Va bene, ideja jeme. Jap këto mini dhuratat, edhe Sjara ka lënë kohë, edhe Dea ka lënë kohë, edhe kështu është okej. Sjara, pëlqen dhurata? Koha për me kalu pak kohë tanë bashkë. Ku kena ardhë, mi Sjara? A? Me i gjati. Me lujtë Sjara. Hai visto? È più putanza di giuro. Tu 3 ore così? Ok. Tutti qua, tutti qua, tutti qua. Tutti qua vicini, vicini, vicini. Che fa freddo, ho bisogno di calore. Venite avanti, avanti, avanti. Ole! Dea! Arrivederci bambini. Kena huk Dea, ku e kena Dea, ku e kena Dea, e ke Dea. E ke Dea, che sta tutto Dea, Questo cos'è? Ndërkohë, Sjara që pret radhe. O, Dea! Një gjë që unë e urrej te vetja, por që edhe pse mundohem me ndryshu nuk arrij dot, është që unë la shumë mas dore skincare-in, edhe pse momentalisht, jo vetëm momentalisht, po unë gjithmonë përdori produkte të mira për fytyrë, prap e la mas dore. Aktualisht jam të përdor këto të Snap, janë sugjerimi Roalts, edhe mundoni me ndjek edhe në Instagram. Por që e la shumë, po shumë mas doret. Produktet edhe para se me i kam ba foto fytyrës para edhe mrapa. Edhe ka pas realisht rezultat kur unë e kam përdor rregullisht, sepse këta janë pastrusi, serumi, çdo gjë tjetër. Do të thënë, çdo gjë, një tjetër, që për shembull kjo është një tip sticker që kur dalin puqat ti e lyn puqën edhe nuk i shtyp. Thjesht për me ju tregu. Ky është një krem që përdoret në ditën edhe na, do të thënë nade edhe mramit, edhe është super i mirë. Ndërkohë që përdori edhe këtë këto, do të thënë, unë kam fillu qysh në tetor në mos gabosha. Nuk e përdori shumë, do të thënë, jam shumë e keq në këta. Kam përdor 3 javë rregullisht, edhe më besoni që fytyra jeme ka qenë super mirë, super mirë, por që gjithsesi ju nëse doni informacione çdo gjë tjetër për këto produktet, mundeni me ja kërku, shku direkt te It's Me Roala, o Roala Kudheli, shkruani në Instagram edhe ju del direkt dhe Roala, unë kam njoft sepse edhe Roala ka bë video më përpara. Koha për me ju tregu qa kam ble, sot është ejte, edhe të ejteve ka treg normalisht të një. Edhe kam ble shumë pak gjana të ble, kam ble vetëm letra dushë të banjos. Ndërkohë kam ble çorap termik, janë kështu, shumë të butë. Njëra një thoj të mi, por ka kalu ma shumë se i muj dhe sot kam e shku me i ba. Kam ble edhe një palto, që nuk e di, mu para më vendosi shpejt për me ble, po kjo ishte më pëlqej, dhe më tha, nuk e di pse. Edhe hina e pash markën edhe ishte markë që kushtote diku te 180 euro. Është, nuk di sa rrjet më kuptu ngjyra, duket sikur është vishnje, pak a shumë. Dhe kjo është palto që mund me kombinu me disha me ngjyrë të myllë, o të zezë, o kaf, o gri. Dhe thash, okej, pse jo. Këto çizme, kam ble këto çizmet, lëkure, do të thënë janë lëkure vërtet. Janë pak të konsumum, por që who cares. Parë ca kam i veshune. Dallohet se janë kuret, sepse dallohet kur i prek. Edhe janë kështu. Janë shumë të bukura, por s'besoj se kemi vesh shumë shpesh, besoj kemi vesh një herë, dy herë, sepse për me kombinu këta nuk është sa është edhe krejt e thjeshtë. S'ka ardhe edhe pakoja me këpucë të Sears, i kam ble një Vinted këpucë për borë. Ja kam ble edhe kësaj të bardha, sepse deja s'ja kam ble të bardha dhe i do të edhe Seara të bardha. Edhe i kam ble edhe për veti të bardha, kështu që unë e shes në Vinted, po edhe blej në Vinted. Kështu. Shpresoj që t'i pëlqejnë edhe për sot Sears, po i la si dhurat këto këpucë, djetë që ka kanë data 3 nuk i kam, djetë nuk e të ka kanë 3 o 4, nuk e di. Nuk i kam bë dhurat sepse kena shku te ai parku edhe kena lujt atje. I kena thënë që kjo është dhurata për sot, s'ka dhurat tjetër. Duket sikur është kush e di se sa vonë, sa është bë natë, por është ora 5:15. Edhe unë po shkoj e baj thojt, sa po i heka, dhe me thani kam hek vetë, i kam sakatu, por thjesht nuk mund ta duroja që i hek, që ban zzzz, s'mund ta duroj, dhe me thënë me urrej. Edhe i kam hek vetë, kam dashur të i bë një model French, po se di sa mundem me i ba, sepse këtë e kam shkurtu shumë. Shofim, po s'mujta i baj një ngjyrë të thjeshtë si i baj zakonisht, edhe koha që më shku, shpejt e shpejt, se po ne kam ikë në punë, edhe më ne kam ikë marrë vajzat, se kanë janë të gjyshja, edhe më ne mi bo me fjetë. Një mbrëmje e vrullshme më pret, kështu që për momentin po shkoj pak me time dhe po baj thajt. Ditë e re, ditë shumë e ftohtë, është akull, është mjegull edhe unë edhe Ciara po shkojmë në pishinë, se Ciara ka pishinën e shtume, por Ciara, çdo gjë në rregull, shumë ftohtë, dhe nuk e di pse e marr vendimin, pse bëj plan me shku në pishinë, se shumë, shumë ftohtë, se Ciara në pishinë është nxehtë, por ideja, edhe o zot, u mund thoni pse e qan ose pse se qan, se ka pro edhe kundër, po unë e qaj në pishinë se nga që ne nuk kena pas shumë mundësi, preferoj që paktën Ciara t'i ketë plus që pishina e ndihmon shumë. Hello Kitty të mami? Hello Kitty të mami? Ma non ce l'hai Sei emozionata? Unë edhe Deja jena gati me pa babin edhe Ciarën të rëgju. Ta che fanno la foto. Piano piano. Deja flen, ne prezi me hangër. Esja? Sot është e hanë këtu, edhe kanë fëmija pushim, unë jam me Sjarën edhe Dian që flan në makinë, presim Donaldin. Dian e kena pak pa terezime të vjallta, por që janë të kos edhe shpresoj ta kalojnë sa më shpejt, se unë nuk jam mësu që me vjell fëmijë. Sjara ka kanë fëmijë që nuk ka pas kur të vjellta, kështu që shpresoj të kalojnë sa më shpejt edhe për Dian. Po flas lehtë, se Dia po flet, ne po presim Donaldin sa është të bë pazarin, edhe më ne kena me shku të shtëpia me kalu një ditë tanë bashkë. Ne po jëndja më pafto. Sa që sa është quve që po shkojmë të parku, po shkojmë të parku. Edhe La shohim. bicicleta. Dhe ka marrë madhe me kjo bicikletë, se s'ka dalë me bicikletë ka herë se ftohtë. Por që sot duket koha mirë dhe po mujt me pa djarin pak të parku. Me dhe shpirt sa e dardh. Nërko, du me falenderu tanë që jeni të pa videot e mia. Mos harra një subscribe se nuk i bana si sa. Like, Comment të thënë, e subscribe. e subscribe. Okay. Fjera time. Drare çdo fjerë të mundshme shkoj. Non mi toccare! Sì, ma la- Con questo. Dea puoi prendere. Questo, questo, Dea. Vai, vai, così, così. Bravissima Dea! Bravissima! Bravo Dea! Brava Dea! Vai Siara! Sa po lash fëmijët në kopsht, lash edhe Dean sa të mas disa ditë që Dea ka marrë shtëpi. Edhe po shkoj e pi një kafe unë me një shoqe. Edhe thjesht do më pi një kafe se me ble asi gja, do më thënë. Kështu që këtë herë po e kam shku me këtë flokët kështu. Shpejt e shpejt sa ja kam rrit ma herët se unë. Sa po erdha në shtëpi, bana thash do ble se sa po nuk ndodhi kështu. Edhe kam shku mas shumë kush, kam shku te Primark, ndërkohë po baj edhe me hangër. Po shoh po fërgaj një vë se jam shumë vonë edhe po vjen edhe Donaldi, kështu që po tregoj shpejt e shpejt çka kam ble, kam ble këtë penxhani kështu. Kam ble këtë koshin këtu, se për çfarë do ta përdorja la se kam si kam ide të qarta. Kam ble një lule. Kjo është falso, por e kam ble me rëndi ku që s'mund ta luis. Kam ble edhe këta mas shumë kohë që kam dashur me ble, kam ble katër copë. Kam ble një bluzë krejt thjesht, për mu 4 euro. Do thënë, kjo ishte pa plan, por që i kam marrë për tek edhe për dope se ishin në ofertë, kjo ishte 7, kjo ishte 6. Kam marrë dy plek jesteksh, që kam ble tjetër. Kam ble normalisht ngjyra për sjare, ngjyra për sjare. Kam ble edhe këto facoletat në formë fjollët, 1 euro. Edhe s'kam ble gja tjetër. Kam shku edhe te Ipercopi, kam ble dy gjana se po s'kisha këtu të shtëpi, kam ble vetëm qërshi, si qërshia. Lule shtrydhe dhe banane dhe lule diellit, se unë lule diellit i kam fiksim. Është koha që unë me ikë me marrë Sjarën edhe Dean, është ora 3 e gjys. Edhe sa hypa në makinë, por që koha që me mbyll këtë video këtu, para se me mbyll do me thënë thjesht që ju që i keni gjyshat afër, prind afër, që keni mundësi me kalu festat me prind, shijojeni sa ma shumë, shijojeni edhe për ne që nuk i kena prind afër për festa, edhe kushtojeni sa ma shumë kohë, sepse jetës nuk i dihet asnjëherë. Këtë video pa më edhe këtu, bashkë në po atë video tjetër. Deri atëherë, bye bye!